Përshëndetje të gjithëve, vetëm dy fjali të fundit për ta mbyllur këtë çështjen që faktikisht personalisht nuk do kisha dashur kurrë që të kishte lindur, por ja që lindi, edhe unë para kësaj nuk dua të hesht. E para, o njerëz, po aq e vështirë e keni një herë në jetë të ngrini duar, të thoni gabova, edhe të mbyllet aty çështja, pa vazhduar, pa përmend 2008 e ku di unë, sepse ju them diçka, në qoftë se atë muhabetin e 2008-ës doni ta hidhni ku mendoj unë, ju them diçka, nuk qëndron, nuk funksionon me mua, sepse nuk e kam atë madhështinë e emrit fare, zero. Unë akoma sot e kësaj dite si para Big Brotherit edhe gjatë Big Brotherit vazhdojmë atë modestin time, respektin tim ndaj njerëzve, thjeshtësinë time, që është diçka që mua nuk ma heq dot njeri, sepse unë kështu jam e ndërtuar, edhe kështu do vazhdoj të jem. Por ju them këtë, jam e sigurt, ajo mënyra që u përdor të ishte drejtuar juve, do kishit parë reagime drejtuar juve, do kishit parë reagime akoma më të forta. Mundeshit thjesht më përshkruani në mënyrë tjetër, kishte mënyra plot tjera. Por diçka që dua të them është kjo, që mua nuk është se më vret tamam, tamam, sepse jam e sigurt, kush më njeh për veti të tjera, jo të lidhura me personin në fjalë, me Jozin. Më njohin më shumë për karakteristikat e mia, që kanë dalë në pah brenda Big Brotherit. Edhe mendoj se brenda Big Brotherit kam treguar që jam goxha e zonja e vetes time, duke marrë zgjidhje të guximshme, duke kundërshtuar personin që unë doja dhe para syrin e gjithë shqiptarëve, duke mos e mbështetur kur mendoja që nuk ishte për të mbështetur, e kam marrë pozicionin tim gjithmonë. Mos ma hidhni poshtë, këtë vetëm do ju kërkoja, edhe fakti që mundoheni të ma hidhni poshtë nuk ju nderon. Tjetra. Keni parasysh diçka. Unë jam në fillimet e mia, do bëj plot gabime, jam duke punuar me veten çdo ditë, me artikulim, e me kamera, e me të gjitha, të bëj gjithmonë më të mirën. Jo gjithmonë ja dal, do kem dhe unë plot gabime, po fundja fundit gabuan dhe persona që kishin shumë eksperiencë, bërin gabim për mua në syrin tim jo të vogël. Kështu që do kem dhe unë shumë gabime, por jemi njerëz si përfundim, edhe çfarë të jetë e shkruar për mua, nuk ki marrë gjë nga dora asnjërit. Jam shumë e qetë me këtë pjesën. Ju dërgoj një puthje edhe një falënderim për mesazhet. Ciao.